Cikli for merr një bashkësi elementesh dhe ekzekuton një blok kodi për secilin prej tyre. Në ndryshim nga kjo, cikli while vazhdon ekzekutohet për sa kohë kushti i tij është i vërtetë. Programi që shihni në ekran printon numrat nga 1 deri në 5 me anë të një cikli while. Në rreshtin e parë, krijojmë një ndryshore që është e barabartë me numrin 1. Më pas, deklarojmë ciklin while me kushtin që ndryshorja që krijuam më lart të jetë më e vogël baras me numrin 5. Bloku i kodit të ciklit while do ekzekutohet derisa ky kusht të mos jetë më i vërtetë. Brenda bllokut printojmë ndryshore me numrin ton dhe menjëherë poshtë tij rrisim vlerën e numrit të ndryshores me 1. Si fillim, cikli while do vlerësoj kushtin. Numri 1 është më i vogël se numri 5, ndaj do ekzekutohet bloku i kodit brenda ciklit. Numri 1 do printohet dhe vlera e ndryshores do rritet me 1. Më pas, Python kthehet sërish në fillim të ciklit dhe rivlerëson kushtin me numrin e ndryshuar. Kushti është sërish i vërtet, pasi numri 2 është më i vogël se 5, ndaj sërish do ekzekutohet bloku i kodit. Ndryshorja më pas bëhet 3, pastaj 4, 5 dhe në momentin që bëhet 6, kushti i ciklit është i pavërtet dhe programi mbyllet. Programet që përdorni çdo ditë me shumë mundësi përmbajnë cikël while. Për shembull, një lojë ekzekutohet pambarimisht derisa përdoruesi zgjedh ta mbylli. Provojmë të bëjmë diçka të tillë duke krijuar një ndryshore me një mesazh bosh dhe poshtë saj shkruajmë një cikël while i cili kontrollon nëse ndryshorja jon nuk është e barabartë me fjalën dil. Brenda bllokut të kodit i kërkojmë input përdoruesit duke i thënë që të shkruajë diçka të cilën ne thjesht do ja përsërisim. Gjithashtu, ja bëjmë të qartë që po të shkruaj fjalën dil, programi do mbyllet. Rezultatin e ruajmë me një ndryshore, të cilën e printojmë një rresht më poshtë. Ekzekutojmë programin dhe shkruajmë diçka. Po të shtypim enter, ajo që shkruam do na printohet dhe programi sërish do na kërkojë të shkruajmë. Kjo pasi Python është duke ekzekutuar pambarimisht ciklin while. Po të shkruajmë fjalën dil, kushti do bëhet i pavërtet dhe programi do mbyllet. Por, ky shembull bëhet i ndërlikuar nëse do ketë më shumë se disa mënyra për të mbyllur programin. E zëm se veç fjalës dil, përdoruesi mund të shkruajë edhe mbyll për të dalë nga programi. Në këtë rast, mund të përcaktojmë një ndryshore e cila vendos nëse programi do jetë aktiv apo jo. Kjo ndryshore, që konsiderohet si flag, shërben si sinjal për programin. Përsa kohë ajo është e barabartë me true, cikli while do ekzekutohet pambarimisht. Por kur programi të haset me veprimet që duhet ta mbyllin atë, atëherë ndryshojmë vlerën e ndryshores në false. Në rastin që shihni në ekran, deklarata e parë if kontrollon nëse mesazhi i përdoruesit është dil dhe në bllokun e kodit vlera e ndryshores që mban programin aktiv bëhet false. Dhe deklarata e dytë if bën të njëjtin veprim kur vlera e shkrimit të përdoruesit është mbyll. Një tjetër mënyrë për të ndërprerë një cikël while është edhe deklarata break. Në rastin e mëparshëm, mund ta evitojmë ndryshoren flag që e bën të aktiv ciklin, duke vendosur si kusht të ciklit vetëm true, që do të thotë se cikli while do ekzekutohet pambarimisht derisa të hasi deklaratën break. Në vend të rreshtave ku kemi barazuar ndryshoren flag me false, shkruajmë break. Po ta ekzekutojmë programin, do shohim që ka të njëjtin rezultat me atë të kaluarin. Në vend që të dilni fare nga cikli while, deklarata continue rikthehet sërish në fillim të ciklit, duke e kapërcyer pjesën e mbetur të bllokut të kodit. Për shembull, le të provojmë të shkruajmë një cikël while që numëron nga 1 deri në 10 dhe printon vetëm numrat çift. Si fillim, krijojmë një ndryshore që do mbajë vlerën aktuale të numrit dhe e barazojmë me 0. Deklarojmë ciklin while me kusht që ndryshorja e numrit ton të jetë më e vogël e barabartë me 10. Menjëherë në rreshtin e parë të bllokut të kodit, ja rrisim vlerën ndryshores me 1. Tani, shkruajmë një deklaratë if, e cila kontrollon nëse numri është tek,
duke parë nëse mbetja e tij me pjesëtimin me 2 është 1. Por ne duam numrat çift. Ndaj nëse kushti është i vërtet, përdorim deklaratën continue që të rikthehet edhe një herë brenda ciklit. Në rastin e tanishëm, numri 1 është tek. Ndaj ekzekutohet deklarata continue dhe kthehemi sërish në rreshtin e parë të ciklit. Si fillim, vlerësohet kushti dhe më pas rrisim sërish vlerën ndryshores me 1. Tani, numri jon është 2 dhe nuk e plotëson kushtin e numrit tek. Ndaj e ka përcen atë dhe ne jashtë tij do printojmë ndryshoren. Provoni ta ekzekutoni programin dhe shihni rezultatin. Çdo cikli while i duhet një mënyrë që të ndalojë ekzekutimin, ose ndryshe do vazhdoj pambarimisht. Marrim një të thjesht, i cili printon numrat nga 1 deri në 10. Dhe po ta heqim rreshtin ku rrisim vlerën e ndryshores, atëherë cikli do printojë vetëm numrin 1 pafund herë. Ky quhet një cikël infinit. Çdo programues shkruan her pas here gabimisht ndonjë cikël infinit. Nëse ndodh që edhe programi juaj ngec në një të tillë, shtypni kombinimin CTRL-C që programi të ndalojë ekzekutimin. Dëgjohemi te e radhës.